Lidhja demokratike e Kosovës ka drejtuar kritika ndaj ekzekutivit për mos punë në sektorin e shëndetësisë. I pyetur se pse sektorin e shëndetësisë e përcjellin gjithmonë probleme pothuajse të njëjta, ish ministri i shëndetësisë Armen Zemaj tha se probleme ka pasur gjithmonë, por sipas tij, tani ky sektor ka degraduar. Kam informacione të sakta të konfirmuara se ky ligj është bartur për vitin arshëm, ashtu siç është bartur që 3 vite më radh. Do të thotë prioritetet dhe premtimet e qeverisë me të cilat erdhën në pushtet, tani po kalojnë në bartje për vitet e arshme. Zemaj tutje tha se si pas raportit të progresit në shëndetësi ka munges të progresit, legislacionit dhe logaridhënjes e performancës. Po aftësin e këti pushtetje së rënë mëse mirë i raporti shpenzimit të projektet kapitale për periudhën janar shtator, ku Ministria Shëndetësisë ka shpenzuar vetëm 8% të bugjetit nga shpenzimit kapitale. Imagjinojeni, 0% në thuajse të gjitha projektet të premtuara, 0% shpenzime në autoambulanca dhe automjete tjera të nevojshme, 0% shpenzime në pajisje të reja mjekësore, 0% shpenzime në ndërtimin e ÇKMF-ve e shumë dështime tjera. Mes tjerash, LDK paraqiti kritika për dorëheqjet e mjekëve, mungesën e terapive dhe të materialit shpenzues në për klinikat të SSKUK-s, e deri te shtyrja e ligjit për sigurime shëndetësore.